Kanë thonë kush e pri shodhen. Ai që dene s'flet, ai që s'dene flet. Në një kohë kur historia mbetet vetëm në libra, dhe ka disa simbolika, duke shikuar nga lart atë ylli 6 cepesh, e simbolizon të mirën, dashurinë, pjellërinë, ndërsa pjesa e poshtme simbolizon të keqen, shëmtinë, të kundërtën. Këtu kanë nejt, do të thotë burrat, këtu e kemi një gjenealogji të familjes. Roli kullau përveç që ka shërby si objekt banimi, ka pas edhe një rol tjetër të takimeve të njerëzve, sidomos ka shërby edhe për pajtimet e gjaqeve. Dy motra i kem, pse mua atje mbrapa deres, to e ke lënë to gjaku. Edhe ai tash për ndoshta më mjeku pak zemrën ato, e di çka i kom dhënë këtina e pomdhimet, e po do të më marr me të mirë me ul to gjaku. Përshëndetje miq. Në një kohë kur historia mbetet vetëm në libra, ne kemi ardhur me taku historinë nga afër dhe me pa bashkë me ju. Jemi në kullën e Avdylagës, ku gjithë ju keni pas dëshirë më të madhe me pa kullat, traditat tona shqiptare dhe sidomos kullat e Drenicës. Sot me neve është prof Aizet Avdyli, një shkrimtar shumë i njohur, që kam na fol dhe më na njoftu pak rreth kullës së Avdylagës. Prof, si je? Faleminderit që keni ndonë kohë dhe na keni bashku për me na tregu dhe më na njoftu sa më shumë rreth kullave që kemi në Drenicë dhe kullave në përgjithësi. A na tregon çka fsheh kjo kull? Kjo kulla ku jemi këtu, quhet kulla Avdylagës, fshatin Dëvëshes, komunës Drenasit, është një objekt me rëndësi i trashëgimisë kulturore dhe historike të komunës Drenasit. Përveç vlerës arkitektonike, ka vlerë edhe historike. Siç mund të shihni, arkitektura është, mund të themi, ndoshta unikate nga kulla tjera që janë në territorin e komunës Drenasit. Është 2 katëshe dhe ka disa simbolika, duke shikuar nga lart atje janë në formë të luledilit gravume, që në bazë të hulumtimeve që kanë bërë edhe në biseda që kanë zhvilluar me ekspertë e fushës, ato janë që nga koha e Ilerëve, simbolizojnë dilin, do të thotë dritën, ndërkaq që këtu është ylli 6 cepesh, që shumë kush e identifikon me yllin e Davidit. Yll, në bazë të dhënave që thojnë ekspertët, daton edhe nga koha e Ilerëve. Ka simbolikën e veçantë, që janë 2-3 këndsha të përmbysur. Pjesa e përsipërme e simbolizon të mirën, dashurinë, pjellërinë, ndërsa pjesa e poshtme simbolizon të keqen, shëmtinë, të kundërtën e asaj. Prof, na tregon rreth këtyre pikturave, çka na tregojnë këto piktura që po i shohim sot? Këto në fakt janë fotografi, cilat një pjesë e tyre janë bërë para luftës, gjendja kullës që ka qenë para luftës, ndërsa pjesa tjetër është mas ofenzivës shtatorit të vitit 1998, kur ka qenë një ofenzive forca serbe në fshatrat e rajonit Qiqavicës, dhe po adet me 22 shtatorë është djegë kjo kull, dhe unë jam përkujdes pas lufte që kjo objekt i trashëgimisë kulturore, që ka qenë në mbrojtjen e Institutit Mbrojtjes Monumenteve Kulturore të Kosovës që nga viti 1984, jam përkujdesur që mundësisht të gjej gjurmët në këtë institut mos e shtrujt projekti. Fatbarësisht projekti i kësaj kulle është shtrujt atje dhe në bashkëpunim me komunën e Drenasit, atëherë kemi bërë kërkesën që kjo kulle, e cila ka qenë e rënuar, të rindërtohet sërish dhe falë investimeve që ka bërë Ministria e Kulturës, së Rinisë dhe Sporteve, siç e shihni është prapë ky objekt është rindërtu. Pjesa më e madhe e gurëve, mbi 80% janë të kullës ekzistuese që ka qenë, sidomos i keni pa edhe ata gurë të dekorues atje, yllin edhe ato në formë luledili, i kena ruajtur me xhelozi me djalin e pronarit kullës Habibit Ramadanin, ndërkaq që edhe ky gur këtu që duket i dyrekit kryesor është origjinal guri që ka qenë, që e mban pjesën e trejve. Sigurisht që ju intereson për këtë pjesën e katit poshtëm, ky përpara ka shërby si vendi baktive. Tu i kanë mbajt bakti, ndërsa kati sipërme ka qenë objekti i banimit. Mirë, po me rastin e rindërtimit është adaptu pak që mund të shërben ky edhe për banim familjar nëse duhen ta shfrytëzojnë. A ka interes për të rinjeve me i pa kullat siç kanë qenë vite më parë? Ka interes, sidomos janë të interesuar dhe shkollat. Javën e kaluar veç kanë qenë nxënësit e shkollës fshatit Dëvëshes dhe janë mahnit me këtë ambient, se sigurisht që gjenerata re pak kanë pas dhe informacione rreth kullave, rreth hyrje objekte të trashëgimisë kulturore. Vinë edhe vizitorë kështu në kas, sidomos kur vinë mergjimtar janë të interesuar me pa këtë objekt, po edhe mjetet e informacionit janë bërë disa dokumentar, disa po për juve është
vështirë, prof, që kushdo që dënë më ardhë me po gjithmonë me i prit, me i tregu për kullën, a paraqet kjo pak vështirësi dhe për juve? Për mu personalisht nuk paraqet vështirësi, për arsye se unë kam një nostalgji të veçantë për këtë kullë, se jam rritë, kam bashkëjetu me njerëzit e familjarët e kësaj kulle, do thotë gjithmonë unë ka intrigu edhe ka qenë ajo dashuria për këtë objekt të veçantë që është ruajtur me vite. Pra edhe dashuria që ke pas për kullën, ty nuk të ndalon me tregu të rinjeve, me japë aty në pak në ndjenje me i rujt kulturën, traditat tona, me po të parë tonë ku kanë banuar, ku kanë jetu. Normalisht edhe kemi edhe obligim edhe moral, edhe njerëzor, edhe profesional me përcjell të gjeneratat e reja, traditën tonë, kulturën tonë, doket tona si kanë qenë kaluarën. Për arsye që tash po jetojmë në një kohë me një zhvillim të hershëm teknologjisë, internetit e këto, edhe shumë çka ndoshta për gjeneratën e re është si një kuriozitet kur ja rrëfejmë këto tregime. Prof, na po mduket që jena nodën tamam të kullës, apo? Po, kjo është oda burrave, praktikisht është oda burrave. Në atë pjesën tjetër është një kthim tjetër që ju të shpjegoj më vonë pse. Këtu kanë ndajt, do të thotë burrat, këtu e kemi një gjenealogji të familjes Avdyli, do të thotë hetojmë trunguj familjar, e kemi vendosur që kushdo që e viziton po perafërsisht në prejarën e familjes edhe në sa breza, do të thotë ka qenë Avdyli por, Tahiri, Misini, Tahiri, Musa, prej nga rrjedhin e degëzohen pastaj Avdyli dhe Tahiri. Tahiri ka qenë katragjyshi, do të thotë vllavi i Avdylit, dhe në kohën e Turqisë kur janë kërku ushtar atëherë, Avdyli do të se është kërku me shku ushtar, për hir që Avdyli ka qenë më i ri, ka kërku Avdyli me shku në vend tij. Atëherë është përdor një shprehje bedel, do të thotë me shku në vend që kërkuj ushtar. Edhe thuhet se mon nuk është kthy, ose është vrarë në luftën e ruso-turke, që i thonë në popull njihet si lufta e plemës vogël, ose është vrarë atje, ose ka mbet diku në Turqi, po kur nuk dihet për fatin e tij. Prof, na tregon cili ka qenë roli i kullave në jetën shoqërore dhe politike? Roli i kullave, përveç që ka shërby si objekt banimi, ka pas edhe një rol tjetër të takimeve të njerëzve, sidomos ka shërby edhe për pajtimet e gjaqeve, me qenë se kjo familje ka pasur lidhje familjare tre fesht me familjen e Xhemal Labris, një pleqnar i njohur jo vetëm në Drenicë, po ka qenë edhe kryepleqnari i Kosovës. Ai shpesh herë ka frekuentuar këtë kull, sidomos kur ka pasur udhëtimin e pjesën e që i themin e rrafshit Kosovës kur ka pas, do të thotë, po edhe pajtime ndryshme të gjaqe nga tresave ka shërby kjo kull. Përveç aspektit e pajtimit, ka edhe vlerën e saj historike, nuk dija e thash në fillim, kjo kull daton dikun është ndërtuar në fund shekullit 19, do të thotë ashtu siç janë ndërtuar shumica e kullave në kohën e Elias Prizrenit. Historikisht nëse shiqojmë një zhvillim historik të fortifikimeve dhe kullave, daton që shumica kanë filluar ndërtohen në atë kohë, dhe kjo ka shërby edhe për takime tjera historike, po edhe për takimet e njerëzve që kanë luftu kundër pushtetit. Këtë kull ka frekuentu, do të thotë në atë kohë, edhe kryetërimi i qeta u Qaçakut Kosovës Azem Galica. Po në këtë kull, herën e fundit, para se të vritej, ka nejt edhe Shaban Pollusha, bile është djeg nga forcat partizane qetnike, mas shkurjes Shabanit me qetë për Trstenik. Kjo kull është verë flaka, po fatbarësisht me intervenimin e burrave të shtëpisë, është fik zjarë. Që do të thotë kulla përveç historisë. Është interesant kjo, thonë kanë fik me qumsht. Me qumsht baktie, po që kanë pas atëherë në Fllanek Gjyveq aty kanë vrapu se për fik a zjarën më shpejt e pas ka efektin se sa ujë. Çka do të thotë, ndoshta nuk kanë qenë as të arsimun njerëz të asaj kohe, po sa dishum kanë qenë që sado që shkollohemi ne sot nuk i dim gjona që kanë ditë njerëz të asaj kohe. Që do të thotë që kjo kull përveç historisë të madhe, po ja shtoj ka lavdin hala ma shumë njerëzit e mëdhaj dhe burrat e mëdhaj të asaj kohe që kanë qëndruar dhe kanë vizituar këtë vend. Po natyrisht ka atë vlerën edhe rëndësinë e vetë dhe sigurisht që... Po jo prof si familjar që jeni të kësaj kulle, çfarë ndjenjë është për juve kur njerëzit janë të interesuar në zonë, sa gjeneratat e reja e ardhur me vizitu, çfarë ndjenjë është kjo për juve?
Tash të ndjeni krenarie, nështë shumë takon, do t'jeni pak ma modest, po me gjithatë për ne janë të mirë pritun, gjithë kush që do në ta vizitoj këtë kullë, pa përtes ju japëm shpjegime, sqarime për gjithë shka që ju intereson rreth kësaj kullë. Prof, faleminderit për krejt të njohuriqna dhe rreth kullës, sepse na të rritë nashta i shohim si kulla, po është rëndësishme me ditë edhe çka përmban në vete se cila kullë, ndoshta se cili gur me cilët janë ndërtu këto kulla. Po me qenë se ju jeni edhe një shkrimtar shumë i zoti, një shkrimtar i njohur, që trajtoni shumë tema të rëndësishme e të nevojshme që na lexues me i ditë me i lexu. Kisha dashur me ditë nga e merrni burimin që shkruani librat e juaja, a ndikon historia, tradita në shkrimet e juaja, apo çfarë ju frymëzon? Natyrisht jena rrit me atë frymën e historisë të kalumes tonë dhe aja nështë ka qenë fillimisht burimi parë i frymëzimit, mirë po përveç historisë ka edhe tema tjera, përditshmëria, natyra, ambienti, rrethi ku jetojmë, do thotë pastaj fenomenet e ndryshme, dukuritë e ndryshme, gjithmonë janë burim frymëzimi, nganjëherë një detaj i vogël këtë mjafton për shkrimtarët mjafton një detaj i vogël. Një detaj për me i dhon atë kuptimin në ngjyrën e vet. A ka ndonjë libër që ti e kishe veçu që për këtë libra shkrimeve tua që e kishe veçu? Po tash padyshim se cili libër i ka rëndësinë e vet. Është libri shpeshherë kanë bënë krahasim kur e kanë pyetur cilin fëmijë do më shumë se cilin. Ashtu edhe është vështirë me ndo, por një libër që ndoshta nuk po tham për vlerën artistike që mund shquhet as shumë, so për vlerën e tij dokumentare dhe historike, mendoj që është Ditari i luftës, që e ka mbajtur gjatë kohës luftës, është në mesjetës dhe vdekjes, Fleza Ditari i luftës, kur kanë përshkruar ngjarjet ditore, çka ka ndodhur në këtë pjesë, në këtë regionin e rajonit të Qiqavicës, janë gjona kur gjithmonë sa relexoj dhe relexoj unë gjallën emocione për atë kohë, jo edhe të lehta, po që ndoshta unë i kom shënuar si shënime ditore dhe s'kom menuar ndoshta që do të më rrije dhe të botoj, për arsye se vetë titulli në mesjetës dhe vdekjes do të kem pas sigurt që do të shpëtojmë, po megjithatë fatbarësisht pas lufte atë libër disa herë kom lexuar pas konsulta edhe me miq edhe me shok kanë thënë pse s'po boton. Po se kom bërë këto për botim, po megjithatë çdo lexim e kom pa që ja ka vlet që kom mojta detale dhe sot mendoj që ajo është libri që megjithatë unë flan zemrën. A di çka po më pëlqen kur e përmend këtë libër? Kjo ban dallimin mendoj mes njerëzve të zakonshëm edhe shkrimtarëve. Në kohën kur njerëzit gjatë luftës, unë kam qenë atëherë 5 vjeçare. E kemi pas frikën nga vdekja ose jemi mundu me siguru ushqimin, jemi ballafaqur me çito sene. Ju shkrimtarët si keni menuar këto, po keni menuar çu shmelon diçka që nëse na nuk jena, ata që do të vinë me ditën çka kemi kalu. Edhe në ato ditë vështira juve ju ka rënë ndërmend me shkru. Kjo e ban dallimin prej njerëzve të zakonshëm me ju shkrimtarëve. Po në fakt çdo njeri e përjeton dhimbjen, të mirën, të keqen, vujtjen, dashurinë, mirësinë. Po tash çato është dallimi që po thotë që shkrimtari e gjon formën qysh mi shpreh. E dikush i ndin gjitha këto, po mi shpreh ndoshta nuk i shpreh ose i shpreh në mënyrën e vet, po jo artistike. E me qenë sot jam që të krohën e odes, a pi bjen që të priten musafirët ma të rëndësishëm? Po ato zakonisht këto është uli zoti i shtëpisë edhe musafiri kryesor është uli ato në baltë e gjakut që shije. Një pyetje për ta bëj veç jashtë kullave, jashtë tyne. Nuk e di është e vërtet që dhanurt i kanë lënë mas dere, është e vërtet? Ka diçka të vërtet, po nganjëherë edhe i kanë përdorur këto edhe për humor, për shako. Prof, na kena mësuar shumë për juve. Edhe unë po du me ta tregu një ngjarje të vogël që kom mësuar, e di që është e vërtet. Një plak e kish pas 2 dhanur, po gjithmonë njërin e shlan këto te Oxhaku, tjetrin atje te Oda. Edhe një herë, ai dhëndrit atje në fund të Odës ose mbas derës, dikur revoltohet atë pse bre muna, 2 dhanur, 2 njëj, 2 motra i kem, pse mua atje mbrapa derës, e ke lënë te Oxhaku. Edhe ai tash ndoshta më mjeku pak zemrën ato, e di çka i kom dhënë këtina e pomdhimet, e po do të më marr me të mirë në ul te Oxhaku. E ty të kumra ato mirë. Rreth atë se mirë je se ra ato me bien. Çka po do të thonë, a është e vërtet që njerëzit asoj kohe ka qenë aq të motor me
fjalët e tyne, edhe më duket që edhe vendi ku e ul e kanë pas ndoshta jo në bazë të peshës që na qyshim, po gjithmonë kanë pas mbrapa saj diçka. Është fakt që filozofia popullore, pavarësisht se s'kan pas shkollë të arsimimin në aspektin e shkolla tradicionale që janë sot, urtia asaj kohë edhe njerëzit se janë marrë vesh, kanë komunikuar me njëri tjetrin, ndoshta me një shikim ose vetëm me një fjalë, po brenda asaj fjale është fsheh krejt diçka tjetër. Ti ma kujtuve tash për refej edhe në një ngjarje, po ashtu të vërtet e kam dëgjuar prej një njeriu drenasi të speja përmendja emrin qëllimisht. Ai vendos se merr një shok vetin me vizitu dy nipat e tij. Njëri prej tyre nuk i ka pas punë materialisht qaq mirë, po shkon me hungër mëngjes ai. Edhe pasi e kryen mëngjesin, përshëndeten me to, i thot atij, i thot zoti dash bereqet. Edhe dalin jashtë, për drek shkojnë te nipi tjetër. Ai kushtet e mira, ju ban muhabet, gjithat mirat aty, edhe pas e kryen dalin edhe i thet të rrit nera. Dhe tash këti që ishte me të, i boni përshtypje të dy nipat e tij, pse këti i tha zoti dash bereqet, e këti të rrit nera. Edhe për veta çka bon, tha dy nipa, tha këti i tha zoti dash bereqet, e këti të rrit nera. Tha ky ape, tha na priti shumë mirë, tha nuk ko, tha qash shumë, tha po zemrën e ko bojarin, edhe i thash me ju shtu bereqeti. E të ky tjetri, ky ko gjithat mirat i ko kreta ne, po njerë s'ko heq, e i thash të rrit njerë. Sinqerisht, unë për veti, ason s'pe përmeni gjëshrit e me, sepse këto në ardhë për pullën e dikuj tjetër, po unë i kum dëgju shumë, sepse keni marrë mesazhe që ata kanë vite që kanë vdekë, ne na shërbejnë akoma fjalët e tyne. Çka mban përshtypje shumë, sot në parlament që udhëheqet në një vend ku janë përfaqësuesit e krejt popullit tonë, ose secilin do parlament tjetër, as nuk ka respektivi fjalës dikujt tjetër, as nuk pritet radha fjalës, ai që flet ofendohet, gjuhet gjithçka tjetër. Po edhe në shkolla nuk është çaq shumë po dëgjohen. Që ka pas mundësi një ka fol, e kanë dëgju, kush pa marrë parasysh numri sa kanë qenë pjesëmarrës aty, një ka fol, secili ka dëgju. Që ka qenë e mundur kjo? A është respekti apo? Ka qenë një lloj respekti, po edhe te përmendë nuk ka shumë mulgje se kush kryo gjakët, sepse kanë thënë kush e prish shodën. Ai që dine s'flet, ai që s'dine flet, do të thotë e zakonisht, ato është ula që ka ditë me fol. Po filozofia popullore po përdoret edhe sot ato këtu. Për shembull, unë ndëgjova ditë një thonje, një më shumë, do të thotë sigurisht ai i frymëzon pe traditave dhe urtisë vjetër, fëmijëve që kanë bërë zhurmë ato, i ka qortu. I ka thonë, rreni mirë, që po bani kështu si me kon parlament. Do të kanë ndërlidhje me aktualitetin politik, është e vërtet. Parlamenti sot po bëhet shembull për të keq, sipërmos fatkeqësisht, e ku na e kena burimin, themelet i kena shumë të shnosha që veç më kthy noda tona, kur gjo ma shumë, a ka dikon që nashta këtu janë kry prof edhe fejisa, edhe martesa, pajtim gjaqeve, dhe gjithçka edhe në histori, edhe në shoqëni, gjithçka shkrynë në odës. Edhe në kohët e mahershme ka mujt me vendos nështë edhe një kujshi, jo për vajzën e vetë, po kujshia ka vendos për vajzën e kujshis tjetër, qatë shumë kanë pas besim të njëni tjetri. Kanë pas besim se pavarësisht se ato lidhje të jesa martesave janë bon, do të thotë me një formë tjetër, jo sikurse, do të thotë nuk janë po të rritë vetëm natën e martesës, po është përcjell një mesazh shumë i rëndësishëm, do të thotë janë bërë lumtimet e familje, nuk është lidhë çdo familje me secilën familje, do të thotë kanë pyet përpara për kalumin e tij, kush janë pak a shumë edhe është përdorur ajo shpreha akrani me akran, do të thotë janë lidhje familjar, që për shembull familja jon ka qenë lidhje trefisht me familjen e Xhemal Abris, do të thotë nga Abria, kështu që sot dalin të rit takohen, na mend çka po do bëjnë ata. Ndërsa në kohën e mëhershme më duket meç kanë thonë apo mban ka bull për mek, s'ka ardhur në pyetje e të rit apo dojnë apo pëlqejnë ajo. Ata nëse janë bë ka bull, më bën mek me njëri tjetrin. Po megjithse ka pas efekte pozitive, ka pas nganjëherë edhe gjona që nuk është dashur me ndodh. Do të thotë se edhe atëherë ka pas kontradikta, ka pas vështirësi, po niveli edhe i arsimimit e gjithçka ka qenë
atëherë tjetër, po megjithatë është rujt aja struktura e familjes. Aja që ka qenë baza kryesore është rujt. Nganjëherë edhe me presion edhe me gjona ndoshta jo të mira, po megjithatë familja si familja është rujt. Prof, shikues me siguri kanë interes me ditë që to si dritare që po duken si dollapa, çka janë? To që përshin janë frengji, apo vrojtuse, prej nga kanë mujtë të vrojtuhet, për arsye se kullat kanë qenë një lloj fortifikate që janë ndërtu edhe me qëllim që edhe në rast rrezikut nga armiku me pas mundësi më vrojtu kate. Për ata janë edhe këto dy frengjit këtu që duken, nga ka mujtë më pjesa veriore e kullës më vrojtu. Do t'i shohim edhe frengjit tjera se gati në gjitha ëndë ka frengjit e ngjashme. Kjo pjesa këtu është pjesa e jashtme që ka shërby për nevoja toaleti, mirë për këtu është kanë si dollap dhe është vendos një llampë. Do të thotë se atëherë në atë kohë nuk ka pas rrymë, është vendos llampa që më pa pjesa tjetër e kullës. Kjo është gjaku, do të thotë këtu janë vendos drunt dhe nga këtu është ngroh ky ambient, po dhe ka shërby si vend ku është pje kafja. Këtu ka qenë një dollap që fatkeqësisht nuk e kanë ndërtu prap ata projektuesit, ku janë vendosur filxhanat, xhezja dhe këtu mjete tjera që kanë shërby ku është pje kafja. Përveç filxhanit e xhezve, se a ka pasur ndonjë send tjetër që çdo kullu dosh me pas? E kam fjalën për armë. Këta gjithmonë kanë mbajt armë. Këtu i kem dy dollap që kanë shërby do të thotë edhe për armë, po edhe për vendosje gjasende tjera të nevojshme këtu në kull. Është me rëndësi të përmend edhe një diçka se përveç pajtimeve mysafirëve të veçantë që kanë qenë luftarë të lirisë këtu, kjo kull ka shërby edhe vend ku kanë lojrat ndryshme atëherë në atë kohën e tyre është njohur. Lojra filxhana, loja kapuça që janë pothuajt përngjajshëm, ku janë të bund ndoshta pe krejt fshati edhe ka shërby ky vend ku kanë luajtur deri në orët e vona të natës, por ka shërby edhe si vend sidomos për lagje. Deri vonë kur është zgjeru lagja, ka qenë objekti kryesor dashmat kur janë mbajtur, ka qenë oda e burrave që ka shërby. Prof, faleminderit shumë që jeshit sot pjesë e emisioneve tona, që jeshit pjesë e radio televizionit Iliria. Faleminderit që ndat informacione për kullën e juaj që ju e trashëgoni familja ju në përgjithësi. A don me na thonë diçka për fond që me dëgju të rit për rëndësinë ose çka dush për kullat, që na të rit me pas dëshirë me arë me vizitu dhe pse duhet me vizitu? Unë ju falenderoj për gatishmërinë e juaj dhe jeni të mirëpritur gjithmonë për kurdo që ju mendoni të na vizitoni. Mendoj që kullat si objekte trashëgimisë kulturore duhet të sqarohen gjeneratës së re. Jo vetëm kullat, por gjithçka nga kaluara, nga tradita, për arsye se sot ne po rritemi në një kohë me zhvillime të vrojshme, po them teknologjisë që dikur baballarët tonë veç kanë mujt mi pa ëndër ose edhe nuk kanë besuar në ekzistencën e tyre, që s'kan besuar përpara në mjet që fluturon në hava dhe edhe shkon prej vendin tjetër, bile veç tash për bëjnë një digresion, në ashta më falet. Unë isha para një javë me bashkëshortën time në vizitë në Gjermani 4 ditë, dhe ditën e fundit e vizitum Münchenin, dikun dej ka ora 11. Pas dite erdhëm në shtëpi, do thotë në Dobroshec, edhe vetë i bona pyetje thash çka ka bon teknologjia, do thotë para dite me kon München, pas dite në Dobroshec, do thotë po gjithmonë do të shikojmë nga armja, po asnjëherë pa harruar kaluamën tonë. Shumë mesazh i fuqishëm dhe shumë i rëndësishëm për secilin dëgjues me dëgju këtë fjalë t'jujat. Faleminderit edhe një herë shumë. Shikoj, realisht kjo mbyllet mrena. Shikoj, kjo realisht e kopër me mbyll derën mrena. Po, na veç me shpjegojmë rëndësinë e tij, po. Prof, po mduket që përveç dera që mbyllet me qelë, se pas ka dhe një alternativë tjetër sigurie për mos me mujt me hyj dikush tjetër pa dëshirën e pronarit, apo? Po. Tash realisht për shkaqe praktike është vendos kjo reza se në kalume nuk ka pos. Do të ka qenë dikun këtu në mes dhe kë shuli i derës se i kanë thonë, ka shërby për më mbyll dera. Do të edhe ka qenë pa mundur më me forcë fizike me qelë derën, vetëm nga ona e mbranshme ka mujt me qelë. Mbyllet dera, mandej kur mbyllet dera ke vendosur. Po mbyllet dera ke mbro, po për shkaqe praktike, për shkak që më fokusu ma let, më di, na po e shpjegojmë këto, kjo është do të shuli i derës që është vendos pasi është mbyll dera, do të
Edhe këtu lart ka qenë një material tjetër që është mbyllur edhe prej lartit dera, do të thotë në dy pozicione dera ka qenë mbyllur dhe ka Edhe qenë uj i vluar atë kujna ti duhet. uji i vluar ka qenë te kjo vrima që atje lart ku duket, që bisedu ma herët, do të thotë apeshe është në drejtimin e kullës, nëse ka tentu dikush me forca diçka që është çuj. Kullat nuk janë vetëm gur të ndërtuar njërin mbi tjetrin, janë kujtesë që na mbajnë me historinë tonë. Dhe siç e dëgjuam, kur historia takohet me penën e shkrimtarit, ajo nuk harrohet asnjëherë. Nga Kulla e Avdyllagës, faleminderit që ishit me ne.